Telashet e Katerinës i mësuan duke qenë vetë në hall. Tregimet si ky, nxënësit e klasës së 5 po i lexojnë në faqe të printuara, me që asnjë libër i gjuhës shqipe nuk ju erdhi njësoj si edhe të dytave. Kemi mungesë librave të klasës së dytë, kemi libra në gjuhë shqipe dhe të klasës së 5. Por të dytat, tekstet erdhen por në një shkollë tjetër në Fush Kosovë e jo në ato të Miradis. Kanë ardhur nxënësa nga komuna tjera dhe numri madh i nxënësave do shpërndarja. Mësuesit tash në javën e dytë që njësit po i bazojnë në tekste alternative e në printime, të cilat jo çdo herë i sigurojnë lehtë. Dhe nga një herë edhe nuk është funksional printerin në shkollë, edhe du të me siguru do me thonë materialin në njërat e tjera. Kjo metodë po del të mos jetë fort e përshtatshme. Fletat mëjnë më thyë e tani naspin, e tani shambull një printua pet. Telashe është edhe për detyrat e shtëpis. Zakonisht të në kohën këta janë thuj se pa detyrat gjuhës shqipe. Jo veç një liber, por të gjitha mungoj në disa klasa për nxënësit boshnjak në kryqytet. Klasën e parë kanë marrë dje, për klasë të larta, për klasën e 4 dhe të 5 asnjë liber. Por këto mungesa nuk u përgjigjën në Ministrinë e Arsimit, megjithëse disa javë më parë ishin deklaruar se tekstet janë duke u shpërndarë.